dhe asë të e prish abdesin, nëse vetëm hynë në WC, nuk rria shumë në nevojë dhe dalë. Jo, abdesi nuk prishet me hyrja dhe daljen nga banja apo nga veseja. Abdesi prishet nga çdo sten që ka del prej dy vrimave anale. Qoft ajo dhe më thonë nga nevoja e vogël, diçka, apo prej nevojës madhe diçka. Qofshin ato gazra me erë, apo gazra pa erë. Qofshin ato nevojë e madhe apo e vogël, ajo e prish abdesin. Por hyrja dhe dalja nuk e prish abdesin, bile edhe nëse dorën e ke, me diçka të papastërt, dhe ke me pislëk, nëse dora të shboj papastër, nuk të shprish abdesi, por ti vetëm dorën duhesh me pastru, që abdesin e ke taman, sepse ti ki marë abdes dhe prej trupit tante nuk ka dalin diçka, që ka mundet të prishën abdesin, vëllahu ta'ala alem.